Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Shqipify. Sot do të mësojmë foljen fle në kohën e tashme dhe në të ardhmen. Le të fillojmë. In the present tense, në kohën e tashme, I sleep. Unë fle, I sleep. Ti fle, you sleep. Ai, ajo fle. He or she sleeps. Ne flem, we sleep. Ju flini, you sleep. Ata or ato flen, they sleep. Some examples. Unë fle mirë gjatë natës. I sleep well during the night. Unë fle mirë gjatë natës. Ti nuk fle shumë kur je i stresuar. You don't sleep a lot when you're stressed. Ti nuk fle shumë kur je i stresuar. Fëmijët flen herët në mbrëmje. The children sleep early in the evening. Fëmijët flen herët në mbrëmje. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will sleep. Unë do të fle. I will sleep. Ti do të flesh. You will sleep. Ai or ajo do të flej. He or she will sleep. Ne do të flem. We will sleep. Ju do të flini. You will sleep. And ata or ato do të flen. They will sleep. For example, unë do të fle më herët sonte. I will sleep earlier tonight. Unë do të fle më herët sonte. Ti do të flesh më gjatë fundjavën tjetër. You will sleep longer next weekend. Ti do të flesh më gjatë fundjavën tjetër. Ne do të flem mirë pas një dite të lodhshme. We will sleep well after a tiring day. Ne do të flem mirë pas një dite të lodhshme. A practice paragraph, as always. Sot fle pak, sepse kam shumë punë, ndërsa ti fle më herët se zakonisht. Today I sleep a little because I have a lot of work, while you sleep earlier than usual. Ne fle më pak gjatë javës, por në fundjavë pushojmë më shumë. We sleep less during the week, but on the weekend we rest more. Edhe fëmijët flen herët që të kenë energji. The children also sleep early so they can have energy. Nesër do të fle më gjatë dhe ti do të flesh pa alarm. Tomorrow I will sleep longer and you will sleep without an alarm. Ne do të flem mirë dhe do të zgjohemi të çlodhur për ditën tjetër. We will sleep well and wake up rested for the next day. One more time, as always, only in Albanian. Sot fle pak, sepse kam shumë punë, ndërsa ti fle më herët se zakonisht. Ne flem më pak gjatë javës, por në fundjavë pushojmë më shumë. Edhe fëmijët flen herët që të kenë energji. Nesër do të fle më gjatë dhe ti do të flesh pa alarm. Ne do të flem mirë dhe do të zgjohemi të çlodhur për ditën tjetër. And as always, a vocabulary list from the examples today. Gjatë natës, during the night, gjatë natës. I stresuar, stressed. I stresuar. Herët, early, herët. Mbrëmje, evening, mbrëmje. Sonte, tonight, sonte. E lodhshme, tiring. E lodhshme. Tiring. E lodhshme. Pushoj, or çlodhem, I rest. Pushoj, çlodhem. And të çlodhur, well rested. Të çlodhur, in the plural. Kaq për sot. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të ndani Shqipify me miqtë tuaj. If you're serious about becoming fluent in Albanian, don't hesitate to send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. I will see you in our next video.